diploma, jo laurea. Ke diploma. Po pra, un kam diploma, jo laurea. Se diplom në italisht supozohet të jetë një kurs gjimnazi, ndërsa laurea është diploma që marrim ne në Shqipëri. Okej, okej. Kjo kemi ndryshe sistemi. Është ndryshe, prandaj. Laura që ka diploma që marrim ne në Shqipëri. Universiteti Shtetëror ka Laura Lucci. Po më ndihmo. Do të vazhdojmë. Do të kishte gazjoka. Nuk e përfundoj. Ne mbaro vë pjesën e aksit. Po mendova se kishte Kiçolondo. I dalin llogaritë. Na mbrapa. Jo, fare. Mas frigoriferëve drejt në fund. Fare, jeni keq me matematikën çu të. Jo, jemi shumë me matematikën, por nuk ndalim llogaritë nëse nisën për stomatologji gimnazin, e vazhdon për juridik dhe përfundon për aktore. S'më ndalin llogaritë fare për çfarë lidhje ka me moshën? Jo, jo, nuk ndalim llogaritë sepse më duket sikur. Ska anë, si e bura, ska se bini. Po ishte adoleshent. Jo, jo, nuk ndalim llogaritë në kuptimin që se shoh. Tani aty ku e ke bërë ti? Nuk lejo të shkoni te dërkuta. Unë mendoj këtë është më qartë sistemi arsimor. Ka filluar një gimnazit mbaron shkollën e lartë dhe gjeni drejt caktuar, atë degën që zgjedh dhe jo, shikoj ka diçka. Unë kam studiuar vetëm në Itali. Dhe Italia ka një sistem ndryshe nga jone.